indikacion për mua, të paktën. Në qoftë se nuk do më shpëton të mua që i yri, do isha unë vendin tënd, absolut po. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Ti mendon Kristin? I duhem ati. Ti mendon Kristin do Po të jo. kaq jo inteligent që do të kishte Po nominuar ty? dakord, po nuk është ai shotar sa të ishte ai zgodat Renozin tash. Është lojtar. Dakord. Ai mori gjithë prajmin sot. Ndis mikrofonin. Si? Ai mori thuajse gjithë prajmin sot. Nga gjithë dinamikat që ka bërë ai. O biri mori, po ai mori ca detyra që mori ditën pramin, e po i parë. hupi gjitha E dinamikat. kuptoj, por nga të gjitha gjërat që ai ka bërë, u bë dhe prajmi që e morët ju, që e mori dhe çifti tjetër. Kupton? Dhe ai. Kështu që pse pretendon ti që s'është lojtar? Po jo, nuk është lojtar, më. Ndoshta ai është në konotacion negativ. Siç e tha Monika. Po jo, nuk është lojtar. Afatgjat thuhet. Këta thënë. Afatgjat është tjetër gjë. Unë po flas për tani. Sepse Po, për tani, domethënë, ndoshta mund ndodhi që unë mund të jem shumë lojtare afatgjat, po unë mund të dal të shtunën për shembull. Krejtësisht pa dhe në atë që ka. Ekziston mundësia. Kupton? Sepse për llogaritje ime me goditjen që bëra, unë nuk e bëra goditjen për vetëm afat shkurtër. Unë e di se çfarë godita dhe pse. Dhe si. Nuk është për tani, është për... Okej. Kështu që secili ka për llogaritjet e veta në kokë. Po çfarë interesi ka ai të të nominonte ty, që të dilte vet? Ti e din shumë mirë që s'kishte nominu ty. Jo, po nuk e aq lojtar sa ai edhe këtë që goditi nga mua e goditi. Ja që Po, e goditi nga ty, me këtë ka patur konflikt drejt për drejt, fatkeqësisht. Dhe kë do godiste? Do godiste mirë që të eliminohej? Do godiste nestin? Dakord, po publiku do po ky se nuk godet. Publiku që është ky se nuk godet. Po. Nëse do të ky se nuk godet, publiku mund të mos e votojë për ta shpëtuar. Apo jo? Po, këtë po të thënë. E po